na thua si nisi ky debat dhe si ndodhi që këto postime të bëheshin në këtë situatë, sepse ju e keni ndjekur nga afër këtë zhvillim. Po, gjithçka ka nisë me një vendim të kompanisë Apple për me hek Palestinën, Erdhëmirës dhe Kosovën prej hartës së lokacioneve që ajo i përdorë. Edhe ka nisë fillimisht si një farë ideje për Palestinën e pastaj edhe për Kosovën me vendosjen në hartë. Po në ndërkohë ka nisë një farë debati të djathtës që edhe për palestinezët edhe për kosovaret i vendosë si nuk janë autokton edhe gjithçka tjetër. Edhe ka arë drejt e kjo pjesa kur Dua Lipa dhe Rita Ora. Dua Lipa e ka një arsye të fortë për shkak që ajo është edhe në lidhje me një me një djalë së model që është nga Palestina. Ndërsa Rita Ora nuk e di saktësisht, por Dua Lipa në shtetin e kuptueshme edhe reagimi i saj. Unë menoj numër nëmin trend në Twitter, by the way. Kosova, Opinion edhe Autoktonus janë tri emra që janë trending numër një shtasht në Twitter. Pra në Twitter edhe në Twitter, po që se kërkohen këto tre fjalë janë më të kërkuarat nga gjithë. Dhe falë, po, kjo pëndodhë falë postimeve të Duos dhe Rites, apo jo? Po, kjo të regon për mu kushtrim që fuqësia këtyne pop starsave është tepër e madhe. Apo dhe gjovi po? Po, është e prekote dhe pa krahacushme me asë një veprim tjetër. Dhe me thonë, një postimi Dua Lipës edhe një postimi Rita Orës e bënë ndoshta 300% ma shumë një qështje që ka të bëj me Kosovën. Pikërisht, ma shumë të Dua Lipa, e cila është u përbalë për momente me një seri akuzash të për të mbaja, edhe me një blok në Serbi, me mediat e Serbisë. Dhe më thërë nuk ishtë të lezut ashtë spunmi, në Serbia ja është gati shpalë si një farë ekstremise djatë. Mund shpalë të person në ngrata në Serbi, kjo i bje, vullnetë. Pa e qëre, kushtim, one pak e kam edhe një problem, one e konsideroj të i pretërënësishme që ka ka bo Dua Lipa, por nuk e konsideroj mënyrën ose fatën që ka përzgjith ajo për me e të regu qka për një mërë është nevoja e Kosovarën për me vendosë atë. Dhe më thënë, ajo kanë gjallë shumë reagim, me patën i vendosë në kute... Ka përstype që se kemi komoditetin t'ja zgjedhe me fotografinë, no? Sepse fotografinë gjithësësi që e ka bërë, ka bërë bujtë madhe, dhe kjo do të thotë që për Kosovën e për Shqiptarët po kërkohet, po postohet, dhe po lajmërohet se cili, ose pjesa më e madhe atyre që përdorin internetin në Serbi, e pa shqipati një debat shumë të madhë. Ndonë se ajo, po ndoshta mund tentohet të heshtet, ose muzika e sajtë mos lëshohet. Por mediet janë duke e trajtuar, ma dje dhe këngëtarët lokal, i pash edhe disa yje turbofolkut, i këshën bërë pak dis, po kam përshype që mediet ndërkomtare smerën me ta. Si jo, apë në apësirë. Jo, unë lezovan në media ndërkomtare të Vogue edhe të NNM edhe TMZ edhe media tjera që janë duke raportu për këta. Raportimi është Dua Lipa i vjet në përkraje të origjinës e vendit saj. Dhe më thënë, nuk ka të bëj asgjë me ato që ka media në Serbi po e propagandojnë. Duhet bazu vetëm federati, se ata përmarën vetëm meset federati po... janë tu divë për momentin, sepse gjithë shpa tjetër diskutimi në dhe dhe me të eshet të diskutimi njerëzve fansave të Dua Lipës që janë jo të Kosovës, jo të Serbis, por që janë për vendeve tjera, ata ta shkanë hymën e kërkim, për shumë, dhe ka me cindra mimës që janë tu u bat, është për Kosovën edhe për Shqiptarët.